kushte me kushtetutën. Diplomatët euroamerikanë që zbarkuan gjatë fundjavës në Prishtinë e Beograd sollën një plan të ri që i hap rrugë zhvillimit të dialogut. Vetëm pak ditë nga propozimi i planit është aranzhuar edhe një takim mes tyre dhe liderëve të Kosovës dhe Serbisë të ajnte në 26 tetorit në Bruxelles. Qeveria e Kosovës për Kanal 10 ka konfirmuar se kryeministri Kurti është dakorduar që të diskutojë mbi bazën e dokumentit të ofruar në fundjavë, ndonse detajet e takimit ende nuk i janë bërë të ditura. Takimi do të jetë në kuptim të diskutimeve të nisura me 5 emisarë gjatë vizitës së tyre në Prishtinë me datën 21 tetor, në të cilin ata propozuan një plan të ri që përfshinte një paket më të plotë të zbatimit gjithëpërfshirës të marrëveshjes bazike, bashkërisht me një draft të propozuar për zbatimin e nenit shtat. Kryeministri Kurti ka shprehur dakordimin e tij që ky plan i ri të jetë korniza e vazhdimit të diskutimeve të mëtejshme me shtetet aleate, SBA, Gjermani, Francë dhe Itali, e cila do të duhej të siguronte një komponent të fuqishëm të sigurisë dhe gjithashtu të fuqizonte perspektivën e antarësimit në organizata ndërkombëtare. Derisa nga Bashkimi Evropian kanë thënë se këto takime që pritet të zhvillohen të ajnten janë për të mbështetur kthimin në dialog. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić dhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti janë ftuar në Bruksel për një seri të takimeve individuale me liderët të caktuar të BE-s. Në këtë fazë nuk do të futem në detaje logjistike, do t'i bëjmë të ditura më vonë, por ideja është të kemi takime në margjinën të Këshillit Evropian në mbështetje të dialogut, pasi është mesazhi kryesor i BE-s, mesazhi të 27-s me përkrahjen e partnerëve ndërkombëtar, siç është thënë nga Leçaku dhe kolegët gjatë vizitës në fundjavë. Mirë po, nga burime diplomatike bëhet e ditur se Kurti e Vučić do t'i zhvillojnë takimet ndarazi me presidentin francez Emmanuel Macron, kryeministrën italiane Giorgia Meloni dhe kancelarin gjerman Olaf Scholz. Plani i sjellur nga peshqja e madhe në Kosovë të shtunën konsiston në formimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe si pjesë e nenit shtatë të marrëveshjes së arritur në Bruxelles. Ky plan po cilësohet në përputhje me kushtetutën nga kryetari i kuvendit Glauko Njufca, i cili të mërkurën deklaroi se takimi i sajntës në Bruxelles është takim i zorit. Nuk e kam shqyrtuar me kujdes, vetëm kështu një shikim si përfatësor, poshtë plotësisht në përputhje me kushtetutën e Kosovës dhe kur farë nivelli i pushtetit në Kosovë. Por edhe kjo nuk mendoj që është temë negociata me Serbinë. Dhe më thonë kjo mund tjetë bile-bile nëse ndonjë herë ndodhë ndonjë draft i asociacionit, a i du të propozohet nga Republika e Kosovës. Presioni për rëndimin ndaj Kosovës dhe Serbisë është në rritje që nga sulmi terrorist i Banjskës, thot ish diplomati Blerim Canaj, i cili vlerëson se Kosova të tesë për para vetëm nëse pranon planin e propozuar nga peshqja që erdhi të shtunë në Prishtinë. Me vetë faktin që faktikisht po vinë strukturat më të larta të shteteve kyqe, tregon për presionin të cilën do ta kenë të dy palët, e tregon edhe për presionin të cilën do ta ketë qeveria jonë. Nëse e pranon, ecim me siguri përpara dhe duhet jemi të kujdesshëm që me të vërtetë jetë konform kushtetutës, nëse se pranon, i presim masat edhe më tranë. Në takimet e ndara në Bruxelles do të marrë pjesë edhe presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, teksa kjo është hera e parë në të cilën takimet në kuadër të dialogut do të zhvillohen në praninë drejt për drejt të tre liderëve kryesorë evropian.